Përshëndetjen zënës të dashur, sot për lëndën e kimis klasa 9 dhe të mësojmë një njësi të re, njësin mund të gjeni në faqe 102 dhe titulohet polimerët. Besoj këto produkte ne i përdorim çdo ditë, më është fjala për polimerët sintetik, që në jetën e përditshme njohim si plastik. Ky produkt është zbuluar në vitin 1950 me emrin celuloid. Polimerët janë makromolekula të cilat janë formuar nga molekula të thjeshta me masë të vogël molekulare të cilat quhen monomere. Monomer rre nga fjala greke mono, që do thot një, dhe meros, që do thot pjesë, pra një pjesë. Pra, gjatë bashkëprimit të monomerve, krijohet një komponent makromolekular i cili quhet polimer. Siç po shihet në figurën poshtë, një molekul monomere, e cila është e lidhur në formë zinxhirore, me mes vete, me lidhjen kovalente, dhe si produkt e kemi një polimer të vetëm. Si shembull, kemi marrë kloretinin, i cili është një monomer, dhe përmes katalizatorit është krijuar produkti polimer. Pra, si që thashtë më herët, prej N monomerit është krijuar një N polimer në vartësish prej numrit të monomerve të cilat i kemi përdoru në reakcionin fillestar. Ku në nënkupton numrin e madhë, dhe më në vartësish prej numrit të monomerve, e cila të regon, vargu poshtë të regon se sa mënyrën e lidhjes së atomeve mes vete, siç po shihet, një njësi monomerike është e paraqitur në njësinë e parë, në të dytën, në të tretën, pra, ju kisha lutur që mos i ngatrojmë monomerin edhe njësinë monomerike, pasi që monomeri është ende si reaktant, pa u futur në reakcion, ndërsa njësia monomerike është kur është në rrjetin e zinxhirorë të strukturës së një polimeri. Substancat makromolekulare klasifikohen në substanca makromolekulare inorganike dhe organike dhe në substanca molekulare natyrore dhe sintetike. Komponimet molekulare gjenden në natyrë, por mund të sintetizohen edhe në laborator edhe në industri. Si polimer natyror, kemi proteinat, acidet nukleike, polisakaridet e të tjera, të cilat kanë rëndësi të veçantë për proteinat dhe polisakaridet, që është karbohidratet kemi biseduar në orët e kaluara, edhe kemi thënë që ato janë kanë një rëndësi të veçantë për të gjitha gjallësat, ndërsa si polimer natyror bën pjesë edhe kauçuku në pëmën ku përshihet poshtë, rësajën janë të cikura të gjitha produktet që dalin prej dhe mos si produkte plastike natyrore, që dalin prej drurit, janë të parasqitura anash. Për kurishtin e juj, desha të ju të regoj si kauçuki përfitohet nga drurin të cilat rriten në Brazil, Kongo, Indonezi. Në këta drurin del një lëngë në formë rjedhje, për shkak të kësaj edhe ka marrë emrin druri që qanë. Nga ky lëngë, nxjerrët dikon rreth 30-40% e kauçukut natyral, i cili është izomer, e cili është polimer i izoprenit, apo ndryshe thirret edhe si lateksi, dhe më thonë si kauçuk natyral. Ndërsa ne në këtë njësi mësimore do të fokusohemi më tepër në polimerët sintetik. Me zhvillimin e hapshëm industrial, sinteza komponimeve polimere ka bërë arritje mjaft të larta. Në shumicën e rasteve për shkak të kostos së lirë të prodhimit dhe të përdorimit më praktik, ka bërë zëvendësimin e metaleve, drurit, qelçit, porcelanit e të tjera. Burimet kryesore të lëndës së parë të polimerëve janë nga industria petrokimike ose nafta dhe koksokimia ose qymyri. Pra, prej naftës dhe qymyrit janë të derivuar shumica e
produkteve të plastikës. Vetit fizike të polimerve. Vetit fizike të polimerve përcaktohen varësisht nga struktura atyre. Ne do t'i përmendë vetëm disa prej vetive më karakteristike të tyre. Polimeret janë kryesisht komponime të buta, pikën e vlimit dhe shkrirjes nuk e kanë të caktuar, nuk treten let në treca organik, janë përqus të dopt të nëzësis dhe elektricitetit, janë një izolator të mirë, janë të pasqëndrueshëm të temperaturës së lartë, vetëm për jashtim bëjnë disa komponime të silicit dhe të polimerve të tetrafluoretinit, që janë të qëndrueshëm në temperaturë 200 deri në 300 gradë Celsius. Duke bazuar në këto veti fizike që përmendëm, polimerët i ndajmë në termoplast, duroplast dhe elast. Termoplastet janë substanca makromolekulare, të cilat kur ngrohen dhe zbuten, e marrin formën e dëshiruar, të cilën e ruajnë edhe pas ftohjes. Domethënë, varësisht prej qëllimit që ai kem, për ta krijuar një produkt, japim edhe formën e dëshiruar. Tek termoplastet, molekulat kanë strukturën në formë fije shumë të gjata. Domthonë, për atë arsye mund edhe të ndrojnë formën. Këtu i keni disa shembuj, disa produkte të cilat janë krijuar si përmes këtyre substancave. Ndërsa duroplastet quhen substanca makromolekulare, të cilat pas prodhimit e ruajnë gjithmonë formën e tyre, edhe në temperaturë të lartë. Për shembull, kemi bakelitin, domthonë varësisht prej temperaturës duroplastet më nuk e ndrojnë formën e tyre. Ato kanë strukturë mjaft të fuqishme në formë të rjetit. Këtu poshtë i kam marrë disa janë laboratorike, të cilat janë të formuara nga duroplastet. Mirë po kemi edhe shumë produkte të cilat i kemi edhe në shpes, si prizat që i keni, e shumë produkte të tjera të cilat ne i përdorim çdo ditë në shtëpitë tona. Ndërsa elastet, që unë substanca makromolekulare, të cilat kanë veti elastike. Këtë veti e ruajnë si në temperaturë të zakonshme, ashtu dhe në temperaturë të lartë. Molekulat e elasteve kanë formë rjeti, si që përshjet në figurat, produkti tyre mund të ndroj formën, mund të mirë po prapë të këthejnë e formën, si që ka shenë fillim, dhe pa i humbur, asë pa i ndryshuar vetit fizike dhe kimike të tyre. Edhe këto produkte janë shumë të përdorshme në jetën e përditshme. Komponimet polimere përfitojnë duke zbatuar këto reakcione. Reakcione përmes polimerizimit të adicionimit ose shtimit dhe reakcione të polimerizimit me kondenzim. Ne sot do të fokusohemi vetëm të reakcione të polimerizimit të adicionimit, pasi që për polimerizimin me kondenzim do të flasim një njësi të veçantë në orët e radhës. Polimerizimi është proces i shëndrimit të një komponimi organik me masë molekulare të vogël në komponim me masë molekulare më të lartë, ku gjatë reakcionit nuk ndodhë largimin ndë një grupi atomik. Dhe më thonë, aqë substanca që futë në reakcion, aqë dalin vetëm në formë struktura apo zingjiri si që e pamë edhe me heret, pa u larguar ndë një grup atomik nga grupi. Pra, si të produkt, përfundimtar përfitohet vetëm polimeri. Si produkte më të rëndësishme të polimerve, mund të përmendim polietenin, polipropenin, klorovinilin, polivinilacetatin, teflonin e të tjera. Polieteni përfitohet nga polimerizimi i etenit në temperaturë dhe shtypje të lartë dhe në pranit të katalizatorve, si që përshifni edhe reakcionin poshtë. Ky produkt përdoret për prodhimin e fletëve të tejdukshme ose foljeve, për mbulimin e serave, siç po shihet edhe në fotën poshtë, të shisheve të ndryshme, gotave, rezervuarve për ujë edhe shumë produkte të tjera. Ndërsa polipropeni përfitohet në mënyrë të njëjtë me polietenin, mirë po vetëm ndron produkti fillestar, pra propeni është si monomer, i cili si produkt përfundimtar përdoret për prodhimin e fijeve sintetike, enëve për ushqim, tepia,
automobila, dhe në pjesë të brendshme të automobilit, e shumë produkteve të tjera, pra në figurën në anën e majtë poshtë, e keni fije sintetike, ndërsa në anën e gjatë, e keni disa lloje të tepijave të cilat janë të prodhuara në mënyrë sintetike. Për këtë arsye edhe çmimi i tyre sot është shumë më i lirë edhe për ata të cilët kanë një buxhet shumë më të vogël. Ndërsa kloruri polivinil përfitohet me polimerizimin e klorurit vinil. Polivinil kloruri është një lëndë plastike të qëndrueshme ndaj acideve, bazave dhe kriprave. Përdoret për prodhimin e pajisjeve për automobila, gypave për ushqyes, dhe ujitje, termoizolatorëve, dritareve të plastikës e të tjera. Pra, si që përshit në reakcion, për prodhimin e polivinil klorurit, si monomer e kemi klorurin e vinilit, pastaj, si reakcion zinxhiror, ose si produkt final e kemi polivinil klorurin. Këtu poshtë i keni produktet të cilat i cili ka më lartë, ngjypat e plastikës, dritaret, e shumë produkte të tjera. Polivinil acetati përfitohet me polimerizimin e vinil acetatit. Ky produkt përdoret për prodhimin e fijeve sintetike, për rroba e të tjera. Reakcionin e keni se si përfitohet vinil acetati përmes katalizatorit, na e marrim si produkt polivinil acetatin. Poshtë i keni fijet sintetike dhe këtu i keni poshtë një linjë në një fabrikë e cila të regon se si vjen dhe i të prodhimi në masë ose në sasi më të madhe të këti produkti. Vazhdojmë edhe me produktin e fundit, e cilë është tefloni. Tefloni përfitohet me polimerizimin e tetrafluoretinit, si që përshitë në reakcion, bon, prej një numërit të caktuar të monomerve, fitohet një numër të caktuar të njësis monomerike ose një zinxhiri i cili e krijon polimerin tetrafluor etenin. Tefloni është një nga komponimet më të qëndrueshme organike ndaj temperaturës dhe ndaj acidit fluorhidrik. Gjithashtu është izolator shumë i mirë, përdoret për prodhimin e veshjes së astronautëve, por ende rezistueshme ndaj temperaturave të larta, siç po shihni në foto, von ona majt se e keni qartë që është janë veshjet e astronautëve, dhe anën e djathtë poshtë e keni disa lloj të enëve që ne i përdorim në shtëpitë tona, të cilat janë mjaft rezistente dhe të qëndrueshme ndaj temperaturave të larta. Materialet për këtë njësi prapë e keni në kimia nënë, pra në faqen 102, dhe për detyrë shtëpije, ju kësha lutë, pasi të kuptoni njësi mësimore, të ju përgjigjni këtyre pyetjeve, ku në pyetjen e tretë kisha pas dëshirë të jepni mendim të juaj se çfarë ndikimi kanë lëndët plastike në ndotjen e mjedisit. Doni është që është një problem mjaft i madh në ditët e sotme. Nxënës të dashur, kaq kishim për sot sa i përket polimerve, deri në orën e radhës, miropafsh.